Pjesë shumë e madhe e jetës time shkon duke edituar këto video, duke i marrë, duke prerë pjesët që janë kot, duke hequr pjesët që ndoshta nuk janë ndaj shumë interesante dhe më bën të kuptoj që e gjithë kjo puna po shkon për diçka me vlerë. Disa njerëzve po ja u bëj ditën shumë të bukur dhe kjo për mua is the best feeling ever dhe më jep purpose që ta vazhdoj këtë gjë. Jam shumë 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 mirënjohëse për të gjithë ju. Keep following, keep subscribing, give me some love. Këtë doja të thoja, që të shpreja të gjithë mirënjohjen që kisha dhe e di që do rritemi shumë bashk dhe ky është vetëm fillimi. Nuk e di se çfarë do na ofrojë ardhmja, por e di që ardhmja do jetë shumë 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 e bukur dhe mezi po e pres dhe ndërkohë jam duke punuar shumë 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 fort që të arrijmë aty. Por po, shumë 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 faleminderit dhe ju dua shumë të gjithëve.